Tani, unë do të doja që me qenë se TikTok-u dhe rrjetet sociale janë shumë të njohura dhe të dashura, do doja që t'ju ngacmoja pak me një pyetësor që e kanë bërë VIP-at në të famshëm si Xhelo, besoj ti afrona, duhet ta kesh parë. Që janë pyetje që vijnë të drejtë për drejta për ju, është e njëjta pyetje për të dy dhe ju duhet të përgjigjeni duke treguar nga njëri tjetri se cili është ai që e bën ose jo sipas pyetjes që unë do të drejtoj. Okej. Okay. Me symbyllur. Me symbyllur, okay. E pranon sfidën. Patjetër. Jemi gati. Gati. Fillojmë. Vyllë një sytë, afrona, kush e dha puthjen e parë? Kush penzon... Kush penzon më shumë para? Okej, kush bën më shumë humor nga të dy? Okej, kush gatuan më mirë? Okej, kush penzon më shumë kohë për para pasqyrës? E kush gërhet natët? Kush penzon më shumë kohë në rrjetet sociale? Okej, kush ka më shumë fotografi në celular? Okej, kush është më rëmujaxhiu në shtëpi? Okej, kush ka më shumë ndjekës në rrjetet sociale? Oh, kush flet më shpesh me vjerrën në telefon? Okej, okay, kush dërgon më shumë mesazhe? Kush është më xhelozi? Fantastik të dy. Dëgjoj. U kry. Hapini sy. Vetëm në dy pyetje ishit pak të luhatur. Të gjitha të tjera ishin të që nuk ja tregoj, do ishin në intervistë. Surprizë. Okay, unë ju falenderoj shumë. Ishte shumë kënaqësi që ju kisha në pushim on top edhe ju uroj pushime të mbarë, edhe shëndet edhe të realizoni gjithçka doni. Faleminderit shumë. Ju përshëndes juve. Faleminderit. Edhe ju uroj gjithve sa më shpejt kalimin e kësaj pandemie dhe festuate. Edhe stay healthy. Shëndet. Shëndet.